shtetet evropiane I kanë shtuar me 47% blerjet e armëve të rënda për periudhën 5 vjeçare 2017-2022, ndërsa shtetet e bashkuara kanë rritur eksportin nga 33% në 40%, si pas Institutit Ndërkombëtar të Studimit të Paqes me seli në Stokholm, Sipri. Megjithse shitjet e armëve kanë shënuar rënje globalisht në Evropë, ato janë rritur ndjeshëm për shkak të luftës në Ukrainë dhe tensioneve të shumicës së shteteve evropiane me Rusinë. Shtetet evropiane që janë anëtare të NATO-s I kanë rritur importet e tyre të armëve edhe më shumë, me 65% krahasuar me periudhën e mëparshme 5 vjeçare, por në mbar botën shitjet e armëve kanë shënuar një rënje prej 5.1%. Shifrat e Institutit Suedez përfshijnë armët të rënda si avionët, anijet luftarake, tanket, artillerin, raketat dhe sistemet të ndryshme të mbrojtjes. Shtetet evropiane rritën aftësitë ushtarake të tyre nga viti 2014, pas aneksimit të gadishullit Ukrainas të Krimes nga Rusia. Natyrisht në vitin 2022, ne shohim një përshpejtim të mëtejshëm të këtij procesi ku shtetet evropiane duan të kenë më shumë armë dhe duan të kenë ato më shpejt. But of course in 2022 we see a further acceleration of that process where European states want to have more arms and they want to have them faster. Shtetet e Bashkuara dhe Rusia kanë qenë eksportuesit më të mëdhenj të armëve në botë gjatë 3 dekadave të fundit, sipas Siprit. SHBA-të zënë 40% të eksporteve globale të armëve, ndërsa eksportet ruse shënuan rënje nga 22% në 16%. Where we see that the USA has... Ne shohim se SHBA-ja është bërë edhe më rëndësishme si furnizues armësh për shumë vende të botës se sa ishte më parë. Në statistika tona, eksportet amerikane të armëve përbënin 40% të totalit të eksporteve botërore gjatë 5 viteve të fundit. Në të njëjtën kohë, ne shohim se eksportet ruse të armëve janë dukshëm në rënje. Same time, we see that Russian arms exports are clearly declining. Sipas zotit Wazeman, ka të ngjarë që agresioni rus në Ukrainë të kufizojë edhe më tej eksportet e armëve të Rusisë. Kjo sipas tij ndodh për shkak se Rusia do të ketë përparësi furnizimin e forcave të saj të armatosura dhe kërkesa nga shtetet e tjera do të mbetet e ulët për shkak të sanksioneve tregtare ndaj Rusisë.